Të nderuar shikues, përshëndetje, jeni me edicionin e lajmeve të orës 11 këtu në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Prezidenti Vjosa Osmani dhe kryeministri Albin Kurti sot do të pritën nga sekretari amerikan i shtetit Anthony Blinken. Takimi i zhvillohet në ditën e dytë të qëndrimit të tyre në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, të cilët udhëtuan atje për ceremoninë e nënshkrimit të marrëveshjes me korporatën e sfidave të mjedhjeçarit për programin Compact të Kosovës në vlerë prej 236.7 milion dollarësh, që llogaritet të jetë investimi më i madh ndonjëherë në fushën e energjisë. Në fokus të diskutimeve do të jetë thellimi i partneritetit bilateral Kosovë-SHBA në nivel strategjik, angazhimi përbashkët në drejtim të adresimit të sfidave ndaj paqes dhe sigurisë në rajon dhe Evropë, si dhe mbështetja për Kosovën në sektorët strategjik, thuhet në njoftimin e presidencës. Në këtë takim, prezidenti Osmani do të kërkojë vazhdimin e mbështetjes amerikane për forcimin e pozitës ndërkombëtare të Kosovës, duke përfshirë edhe antarësimin në organizata ndërkombëtare. Takimi në Departamentin e Shtetit ndërmjet Osmanit, Kurtit dhe Blinken do të mbahet në orën 16:30 sipas orës lokale të Washington DC-s. Sot bën 4 vjet që kur u nda nga jeta veprimtari i shquar i çështjes kombëtare Adem Demaci. Në ndërim të jetës dhe veprës së tij u përurua libri Gjerprint e Gjakut, ndërsa tani nga ora 11 bën homazhe pranë varrit të Adem Demacit në varrezat e dëshmorëve në Prishtinë, derisa në orën 12 në gurthemelin e shtatorës së Adem Demacit do të vendosen kurora lulësh. Për angazhimin e tij politik, Adem Demaci vuajti 28 vjet në burgjet e Jugosllavisë. Pasi u lirua, ai menjëherë vazhdoi aktivitetin e tij politik. Ai u quajt edhe Nelson Mandela i Evropës. Adem Demaci në vitin 1991 u nderua nga Parlamenti Evropian me çmimin Saharov. Gjatë periudhës vitit 1998-99, ai ishte zëdhënës politik i UÇK-s. Pas përfundimit të luftës, në vitin 2005-2007, Adem Demaci ishte kryetari Lidhjes së Shkrimtarëve të Kosovës. Me jetën dhe veprën e tij, ai u shëndrua në një personalitet të përmasave të historisë përgjithshme njerëzore, ku bën pjesë edhe historia jonë kombëtare. Në shënim të ditës së memoriale të punonjësve policor të rënë në krye të detyrës, kryeministri Albin Kurti ka kujtuar rënjen e policit Enver Zymberi. Në një postim në rrjetin social Facebook, Kurti shkruan se me datën 26 korrik të vitit 2011, gjatë një aksioni policor për vendosjen e rendit dhe ligjit në veri të Kosovës, ra dëshmor pjesëtari i policisë Kosovës Enver Zymberi. Në mëngjesin e datës 25 korrik të vitit 2011, njësitet speciale ishin nisur drejt pikave kufitare në veri të Kosovës në përpjekje për t'i marrë nën kontroll ato. Por ato hasën në pengesat e serbëve në veri, ku gjatë këti aksionin beti i vrarë polici Enver Zymberi. E vazhdojmë të edicion të lajmeve me informacione nga shëndetësia. Edhe 582 persona janë infektuar me virusin COVID-19 në 24 orët e fundit në vendin tonë. Sipas njoftimit nga shërbimi spitalor, në të gjitha spitalet janë duke u trajtuar 85 pacientë të prekur nga ky virus. Në klinikën ginekologjike obstetrike të SHSKUK-s janë 15 pacientë të prekura me COVID-19, gjendja e të cilave është stabile. Megjithatë, deri tani, asnjë fëmijë posalindur nuk ka rezultuar pozitiv me virusin SARS-CoV-2. Derisa për trajtimin e COVID-it nuk ka fluks të shtuar në për spitale, ndryshe është situata në klinikën e onkologjisë, aty ku trajtohen pacientët me sëmundje malinje. Edhepse në këtë klinikë është funksionalizuar edhe aparati dytë për rezatime, me gjitha të vazhdon fluksi i madhi pacienteve të cilët për rreth 2 javë patë ndërprerje të marrjes së shërbimeve. Stafi i kësaj klinike thotë se ministria do të duhet të aplikonte marrëveshjen për dërgim të pacientëve në Shqipëri, mirëpo nga ministria thonë se nuk kanë nevojë për një gjë të tillë. Ndonë se është funksionalizuar edhe aparatura tjetër për rezatim të pacientëve të sëmur nga kanceri, në onkologji është krijuar liste gjate pacientëve që po presin për rezatim. Janë mbledhur një numër konsiderueshëm i pacientëve, do të provojmë gjatë javëve në fillim në vijim të thrasim të gjitha, fillojmë bile procedurën. Vërtet jena mrapa,
jena mrapa, këtu 2 javë ose 3 javë rezatimi që s'kina bo rezatim, baja gina kanë këtu mrapa në procedurën. Reparti ju në punon 12 orë, me thonë për 7 mëngjesi dhe 7 mramje. Familjarët e pacientëve që presin për rezatime, flasin për procedurat pas ndërprerjes së terapive. Para se më bo vërshimet, mami ka kry vetëm 15 rezatime, mas andena i ka radika 3 javë dit me prit, tash e ka fillu që 3 dit, i ka edhe 6 rezatime gjithsej. Sat nga ra, pak më shumë me prit, punë e rastav 3 javë ish mirë, janë mirë. Boba që, dhe më hanë që 2 javë dit të prit, kështë që tash e ka një kanë thirë në telefon, sët me vazhdu me këto terapit, me rezatime. Doktoresha Blaka i konsideron se do të duhej të shfrytëzohej ftesa e Ministrisë së Shqipërisë që disa pacientë të trajtoheshin në Shqipëri. Kina prit prej Ministrisë me qenë se ka qenë marveshja me Ministrinë e Shëndetësisë Shqipërisë, nuk i kina shfrytëzu. Kina mujtë me shfrytëzu edhe qatë marveshje që disa pacienta jo shumë që të mund të shkojnë atje të trajtohen mos presin këto. Por, Ministria e Shëndetësisë konsideron se nuk ka nevoj për dërgim të pacienteve në Shqipëri. Si pas tyre, stafi onkologjisë duhet të punoj me intensitet të shtuar për të evituar listat e pritjes së pacienteve. Në një përgjigje me shkrim për RTK-n, kjo ministri thot se është e përkushtuar për shërbim sa më të mirë të pacienteve në përgjithsi. Ndërsa sa u përket shërbimeve të Institutit të Onkologjisë, përkatësisht të shërbimeve të radioterapisë, pas ngjarjeve të fundit në këtë institut, ministri Latifi ka rekomanduar stafin mjekësor që të punojë më shumë në mënyrë që lista e pritjes së pacientëve të eliminohet, theksohet mes tjerash në përgjigjen e tyre. E ndërkohë, Ministria e Shëndetësisë ka njoftuar se ka nisur përgatitjet për krijimin e shërbimit të kardiokirurgjisë së fëmijëve në Kosovë. Kjo bëhet ditur në kuadrë të një takimi që zhvilloi Ministri i Shëndetësisë Rifat Latifi me ambasadorin e Italisë, ku diskutua për krijimin e programit të kardiokirurgjisë së fëmijëve në Kosovë dhe për krahjes nga shteti italian për realizimin e këtij objektivi. Ministri Latifi dhe ambasadori Deriu u morën vesh të gjitha procedurat për dërgimin e ekipit kosovar mjekësor për trajnim në Itali, si dhe përgatitjet për sigurimin e pajisjeve të nevojshme për këtë qendër të përfundohen gjatë fillimit të vjeshtës, thuhet në njoftim. E punëtorët e institucioneve shëndetësore të cilët kujdesen për pastrimin dhe sigurimin e tyre, kanë paralajmëruar protest për shkak të përjashtimit nga mbështetja financiare aprovuar nga qeveria për punëtorët shëndetësor. Sabri e Jupi është punëtori sigurimit në qendrën klinike universitare. Asnjë pacient apo vizitor nuk mund të kalojë më tutje, pa kontaktuar përse afërmi më të. Andaj ai thotë se rreziku i bartjes së infeksioneve është i lartë. Por me vendimin e qeverisë, Sabriu nuk përfshihet në pagesën shtesë prej 10% të pagës bazë. Mas pari punëtori sigurimit këtu ka hdvin, për shumë ka kjo hyrje këtu, mundët me hi gjdo pacient, infektum. Mas pari ka të bëjmë me ne. Pas taj mundët me shku të doktori edhe të infirmirit të se cili. Do me thonë, pjesë e pari imi ne, kurse ne si imi përfshi, nuk e di marsyën kjo. Në mbështetjen financiare për punëtorët shëndetësor nuk janë përfshirë as punëtorët e pastrimit, që shumë prej tyre punojnë në hapësirat ku trajtohen pacientët me COVID-19. Kem pacienta me COVID, kem pa pun mjaft që e përkushtojnë, edhe në vi përkushtem të madhë. Mirë po me vëllnet e kujna, po ta shim dëshpun pak, unë asë nga kanë në shkallu për qësoj shtese, si së nga kanë përfshi, edhe asë njëherë së nga kanë përfshi kështu me vëllnet plot, pa bona i presion ose diçkadin. Ata e në ankuar në sindikatën e pavarur të sektorit privat, ku Jusuf Azemi këtë anashkalim e quan diskriminues. Në bazë vendimit që e ka lëshu qeveria Kosovës, ne duhet paguemi, por nuk kemi sinjale se të paguemi, dhe sot u marrë një vendim që të premten një farëforme do të paralizojmë për një orë gjithë spitalet, gjithë ambulantat dhe qendrimit familjare në nivel Kosovës për të paralajmëruar qeverinë e Kosovës dhe njerëz kompetent, sepse ne me gjithate mund falim gjithka për shëndetin to, nuk mund t'ja falim mas qeverisë as kujtë qëtë. Në klinikën e ginekologjisë në ÇKUK, disa punëtore të pastrimit janë të prekura me COVID-19, ndërsa në spitalin rajonal të Gjilanit, 12 të tjerë janë pozitiv. Zyra informimit e qeverisë nuk ka dhënë përgjigje se cila është arsyeja e mos përfshirjes në pagesën shtesë të punëtorëve të sigurimit dhe pastrimit.
Zyrtarët Ukrainës shpresojnë se eksportet e grurit mund të rifillojnë këtë javë, pavarësisht të sulmeve ruse me raketa që goditën portin jugor të Odesës vetëm një ditë, pasi Kievi dhe Moska ran dakord për një marrëveshje për të lejuar grurin. Qeveria Ukrainës e shpreson të rifilloj eksportet e grurit nga porti Odesës në detin e zi, pavarësisht nga sulmet raketore, thonë zyrtar nga politika agrare dhe ushqim. Ministri i jashtëm rus Sergej Lavrov gjatë udhëtimit të tij në Afrikë tha se Rusia dhe Turqia do të përdorin forca detare ushtarake për të shoqëruar anijet që transportojnë grur Ukrainës përmes detit të zi në Bosfor. Të premtën, Ukraina dhe Rusia ranë dakord për një marrëveshje që do të lejon të rifilimin e eksporteve të grurit nga portet ukrainese të detit të zi. Vetëm 24 orë pas marrëveshjes, sulmet me raketa ruse goditën portin jugor të Ukrainës, Odesa. Ndërko, prezidenti Volodymyr Zelensky vuri në dukje sot rolin e OKB-s dhe Turqis për të garantuar sigurin duke pasur parasysh për shirjen e tyre në ndërmjetësimin e marrëveshjes. E zyrtarët Amerikanë thanë se ishin thellësisht të shqetsuar nga sulmin në Odesa dhe popunojnë me Ukrainën për një plan B për të nxjerr eksportet e grurit jashtë vendit. Në betejë, ukrainasit thonë se janë të sigurt për përparimin në rajonin jugor të Hersonit, pasi sulmet kundër pikave komanduese ruse dhe depove të municionit pengojnë aftësitë mbrojtëse të forcës pushtuese. Kompania shtetërore ruse Energjisë Gazprom thotë se do të zvogëlojë më tej rrjedhjen e gazit përmes gazcilësit Nord Stream 1. Për shkak të riparimeve të një turbine. Gjatë ditës, më shumë reagime u trajtua edhe eksporti i grurit nga Ukraina, pavarësisht të sulmeve ruse në portin Odesa. Giganti rus i energjisë Gazprom thot se do të reduktojë edhe njëherë furnizimet me gaz në BE përmes tubacionit të tij kryesor për shkak të riparimeve. Gazprom tha se ndalimi i një turbine tjetër në tubacionin Nord Stream 1 do të reduktonte prodhimin ditor të gazit në 20% duke përgjysmuar nivelin aktual të furnizimit. Ndryshe, qeveria gjermane tha se nuk ishte asnjë arsye teknike për të kufizuar furnizimin me gaz. Sipas mediave ndërkombëtare, ka të ngjarë që e gjithë kjo do të bëjë më të vështirë për vendet e BE-s rimbushjen e rezervave të gazit për para dimrit. Ndërkohë, qeveria Ukrainës se shpreson të rifilloj eksportet e grurit nga porti i Odesës në detin e zi, pavarësisht nga sulmet raketore, thonë zyrtar Ukrainës. Në anën tjetër, ministri i jashtëm rus Sergej Lavrov, ndërsa po udhëton për Afrikë, tha se Rusia dhe Turqia do të përdorin forca detare ushtarake për të shoqëruar anijet që transportojnë grur Ukrainës përmes detit të zi në Bosfor. Të premtën, Ukraina dhe Rusia ranë dakord për një marrëveshje që do të lejonte rifillimin e eksporteve të grurit nga portet ukrainase të detit të zi. Vetëm 24 orë pas marrëveshjes, sulmet me raketa ruse goditën Odesën. Gjatë ditës, presidenti Volodymyr Zelensky vuri në dukje rolin e OKB-s dhe Turqisë për të garantuar siguri, duke pasur parasysh përfshirjen e tyre në ndërmjetësimin e marrëveshjes. E zyrtarët amerikan kanë se ishin thellësisht të shqetësuar nga sulmi në Odesa dhe po punojnë me Ukrainën në një plan B për të nxjerr eksportet e grurit jashtë vendit. Të nderuar shikues, tani do të lidhemi drejt për drejt me ceremoninë e shënimit të ditës memoriale për zyrtarët policor të rënë në krye të detyrës. Me këtë rast do të vendosen kurora lule, shtelë lapidare të heronjve, si dhe do të bëhet parakalimi gardës dhe njësive policore. E ne me edicionin e lajmeve do të takohemi vetëm pas pak në orën 12:00. Miru pafshim.